Për shëndetje, kolegë. Mirëdita, po mirëmëngjes, varet nga na jeni bashkuar. Shpresojmë që të gjithë jeni mirë bashkë me familjet tuaja në këtë kohë të vështira. Në emër të ekipit PULSAR, kam kënaqësinë të mirëpresim në këtë seminar virtual lidhur me edukimin për kontabilitetin në sektorin publik. Përditësime për iniciativet e IFAC-u dhe instrumentet e tij, prezantimi rezultateve të vërejtimit. Qëllimet tona janë për të mësuar nga PULSAR-i lidhur me objektivat e këtij edukimi dhe për të përditësuar për të diskutuar fushat me përparësi në vendet përfituese të EduCoP-it. Për të arritur këto objektiva, kemi një agendë të ngjeshur duke përfshirë ekspert nga ekipi dhe nga IFAC-u që do të na diskutojnë për këto çështje. Dua t'ju kujtoj se materialet e webinarit, duke përfshirë dhe prezantimet dhe regjistrimet, do të jenë të disponueshme në website-in tonë. Gjithashtu, mos guroni të bëni çdo pyetje që mund të keni në gjuhën tuaja, drejt për drejt në chat. Pa e zgjatur shumë, dëshiroj t'ja kaloj fjalën menaxherit të praktikës për Evropën Qendrore dhe Azin. Dan, keni fjalën. Faleminderit Jose, mirëdita, mirëmëngjes të gjithëve. Në emër të Bankës Botërore dhe të ekipit PULSAR-it, kam kënaqësinë të uroj mirëseardhjen të gjithëve në këtë workshop virtual të 10 që ne quajmë gjithashtu biseda inteligjente interaktive. Si të shkurtimisht, do të diskutojmë edukimin në kontabilitet në sektorin publik, duke u përqendruar në dy pika, njëra është iniciativat e fundit të IFAC dhe instrumentet e fundit të IFAC-ut që janë futur për kontabilitetin, edukimin në kontabilitet, dhe tjetra janë aktivitetet e PULSAR-it EduCoP-it, duke përfshirë rezultatet e fundit e evaluimit të fundit dhe përditësim për progresin e bërë në trajnimet trajnuesve dhe diskutimi planit 2021. Së pari, dua t'ju falenderoj të gjithëve që keni gjetur kohë në agjenda tuaja të zëna për të marrë pjesë në këtë ngjarje. Shpresoj që familjet tuaja janë mirë në këtë kohë të vështira. Ne vazhdojmë të punojmë për të përshtatur të gjitha aktivitetet e PULSAR-it duke përfshirë EduCoP-in në situatën e pandemisë e cila po vazhdon prej më së një viti dhe shohim me kënaqësi të presim kur mund të takohemi drejt për drejt dhe takohemi me njëri tjetrin. Të rifillojmë formatin që kemi pasur më parë. Mendoj se duhet falenderojmë në veçanti miqtë dhe forcit e nderuar sot, Helen Patridge dhe Rania Ueda, që përfaqësojnë IFAC-un, të cilët do të ndajnë me ne, sidomos ndryshimet e fundit bërë në standarde ndërkombëtare të edukimit IES të prezentuara përpara në 2019-ën, do të japin informacion për instrumentin elektronik që ndihmon për të përditësuar kurrikulën apo për ta përshtatur atë me IES-in, si edhe disa shembuj ilustrues që mund të jenë me dobi për të përqafuar standardet në kurrikulat në kontabilitetin e sektorit publik. Pjesa e dytë e webinarit do t'i kushtohet diskutim për rezultatet e vërejtimit EduCoP-it, i cili është bërë kohët e fundit, shkurt mars, me synimin për të eksploruar progresin e EduCoP të PULSAR-it, pra programit të trajnimit trajnuesve. Gjithashtu është projektuar për të identifikuar fushat ku duhet punohet gjatë vitit 21, cilat fushat janë më interesante dhe ku ka më shumë mundësi për të zhvilluar përballemi me një mjedis që ndryshon me shpejtësi, cili paraqet edhe sfidat të reja në kuadrin e pandemisë dhe që ka një ndikim të madh në profesionin e kontabilistëve.
jo vetëm për sa I takon edukimit, po dhe në përgjithësi për këtë profesion. Ndryshime që kanë krijuar sfida, por edhe disa mundësi për edukimin në këtë fushë dhe e kanë bërë të nevojshme që të rimendojmë, të rishikojmë dhe njëherë disa nga instrumentet që përdoren në këtë profesion. Qoftë kur je në shkollë, apo kur je në të shkollë të ulët apo në universitet, gjërat kanë ndryshuar. Dhe ne duam që të vazhdojmë në punën tonë në të gjithë fushën dhe fusha jonë ka të bëjë pra me edukimin në kontabilitet. Për diskutimin që do të zhvillojmë sot, do të flasim për standardet e edukimit dhe në programet e kontabilitetit, të cilat duhet jenë të harmonizuar me këto ndryshime në standardet ndërkombëtare të kontabilitetit dhe çdo ndryshim që ndodh në këto standarde apo tendenca që mund të ndikojnë në profesionin tonë gjatë vitit të fundit. PULSAR EduCoP ka mbështetur zhvillimin e kontabilistëve dhe profesionistëve të financës në vendet përfituese prej disa vitesh që nga nëndorin 2019 dhe fillimi 2020 programi trajnuesve të IPSAS për vende, për grupin e trajnerëve nga vendet e PULSAR-it përfundoi dhe ka përbër dhe përbën bazën për vazhdimin e mëtejshëm të trajnimit. Prezantime dhe diskutime të ekspertëve dhe të antarëve do të edukopit, do të ndihmojnë për të përcaktuar aktivitetet të vitë, muaj dhe vitet e ardhshme. Shpresoj që do të kënaqeni në këtë aktivitet dhe presim të shohim në të ardhme, në ngjarje të ardhme që lidhen me iniciativën e PULSAR-it. Vazhdoni, Jose, për me të tjerat. Faleminderit shumë, prezantimi I parë në programin e sotëm ka të bëj me instrumentet dhe iniciativet e PULSAR-it, kështu që ja kaloj fjallën Helenës. Faleminderit, Jose, mirë dita. Kënaqem shumë që po kalojmë një kohë me njerëz kaq të interesant. E pandemia në të ndikonë në mënyra të ndryshme dhe uroj që të gjithë jeni mirë, miqt, familjet, ju vetë, sigurisht. E di që më keni kërkuar që të flasë për instrumentin elektronik, por nuk mund të flas për të pa folur dhe për ndryshimet që kanë ndodhur në kontekstin e IFAC-ut gjatë 18 viteve të 18 muajve të fundit. Pra, për disa nga iniciativat e tona. Unë kam një video për t'ju dhënë një ide të përgjithshme të instrumentit elektronik, pas të cilit do t'i kërkoj një nga antarvet të diskutojnë mbështetjen që nevojitet, sidomos udhëzimet për sektorin publik. Për të ndihmuar organizatat antare, teksa përballen me sfidat e reja, në 2019 IFAC-u filloi punën për të çuar përpara edukimin në kontabilitet. Kjo përfshin avantazhet e ndryshme që ofron ky instrument. Përfiton nga burimet, qasjet në burimet e ndryshme dhe mbështetet në kuadrin e angazhimit të shumë palës dhe në forumin ndërkombëtar të palëve të interesuar dhe gjithashtu shfrytëzon dhe gjitha burimet e palëve tonë. Qasja e re, e cila bashkë me grupin e këshilltarëve e përfunduan punën në 2019 me një plan pune. Mbasi e përfunduan planin e punës për IES 2, u bën përgatitje 1, u bën përgatitje për 2, 3, 4 dhe 8. Për zhvillimi profesional, kompetenca teknike, për zhvillimin profesional fillestar, aftësitë profesionale, zhvillimin profesional fillestar,
vlerat profesionale, etik ndaj qëndrimet, të cilat përmirësojnë aftësitë e organizatave të kontabilistëve. Ato kanë të bëjnë me rritjen e aftësive profesionale, mbështesin profesionin e kontabilistëve për të ofruar shërbime të ndryshme në këtë kohë digjitale. Këto standarde të rishikuara filluan të zbatojnë një anar të këtij viti. Përveç standardeve, u bën edhe udhëzime mbështetëse të lidhura me ICT-n dhe standardet e kontabilitetit. Këto standarde u rishikuan për të kontribuar në aftësitë profesionale të profesionistëve dhe ndërsa puna përfundoi për rishikimin e tyre në 2019, konstatua se modelet e biznesit kanë ndryshuar në gjithë botën si rezultat kontabiliteti dhe kontabilistët dhe auditorët janë në grupin e 5 profesioneve të cilat duhet që të çojnë më përpara punën e tyre. Analistët e të dhënave dhe shkencëtarët, specialistët e të dhënave, specialistët e automatizimit të proceseve dhe pra në këto kushte ato udhëzimet që dham në 2019 u konsideruan me shumë vlerë për të ardhmen. Këto na çuan iniciativën e tanishme për edukimin për kontabilitet, sepse nuk mund të vazhdojmë me praktikat e vjetra, duhet të zhvillojmë sjellje që t'i përgjigjen dhe veprime që t'i përgjigjen kërkese. Pra, kontabilistët bëjnë të njëjtën gjë, po e bëjnë ndryshe. Pra, kontabilistët i bëjnë gjërat ndryshe. Pra, këto janë fazat e për cilat kalon evolucioni i profesionit ton. Tani, vëmendjen mund t'a kalojmë nga momenti i punës që bëjmë të njëjtën gjë, por ta bëjmë të njëjtat gjëra, po ndryshe dhe duke përdorur automatizim, komunikim dhe ke faza kur ato pra të bëjnë gjëra të tjera. Dhe kjo më sjell në një nga iniciativat më të rëndësishme që punojmë ne, që ka të bëjmë me profesionin e kontabilistit. IFAC-u vazhdon të advokoj se profesionistët, kontabilistët janë më të mirë për të ofruar këtë shërbim. Aftësia, si që janë analiza e të dhënave, bashkëpunime të tjerë, përfshirë ekspertët dhe të mësuarit e gjithë jetës, janë aftësi themelore të kontabilistëve profesionistë. Dhe kjo përbën dhe integritetin për të cilët njëhet profesionin. IFAC-u do të vazhdoj të punoj me ju gjatë gjithë kohës për të treguar se kontabilistë profesional kanë aftësit për të përgatitur, për të ofruar këtë bashkëpunim me profesionistë të tjerë, për të plotësuar, përmbushur kërkesat dhe për të ofruar ekspertizën e tyre. Pra, kontabilistët janë në pozitën më të mirë për të përmbushur këto kërkesa. Ne besojmë se këtë profesion është shumë i përgatitur për të ofruar shërbimet e tij. Dhe ne kemi diskutuar me bordin përkatës për të diskutuar për ndikimin e programeve të qëndrueshmërisë dhe duke zbatuar udhëzimet e IPSAS. Shpresoj që shembuj të tillë të kombinuar me aftësitë e profesionistëve do të nxisin të tjerë të shikojnë se sa mirë po punojmë ne në këtë fushë. Tani, përsa i takon instrumentit elektronik që u bën në 2019-ën, për të mundësuar profesionistëve të kenë qasjet në standarde ndërkombëtare
information would be bad. Kemi një më mirë se sa të flas unë, do të ishte mirë të dëgjonim atë videon që thash. Welcome. Mirë se keni ardhur. Kjo video ofron një prezantim në qasjen e IFAC-ut ndaj edukimit në kontabilitet dhe si të ecim përpara në të. Instrumenti elektronik mbështetet në standardet ndërkombëtare, është një platformë interaktive për palët e interesuara. Instrumenti elektronik është më shumë se një udhëzues elektronik, ai lidh standardet me zbatimin e tyre në një mënyrë të thjeshtë. Është disponuar shumë kudo dhe në çdo kohë. Instrumenti elektronik është një burim i disponueshëm për të gjithë ata që janë të interesuar në profesionin e kontabilitetit, organizatat, firmat, regulatorët, institucionet edukativ dhe kontabilistët e ardhshëm dhe profesionistë. Instrumenti IFAC-ut mund të gjendet në website-in e IFAC-ut tek kolona çfarë bëjmë ne. Mund të vazhdoni të ecni poshtë për të përgatitur të klikoni, lançoni linkun e këtij instrumenti. Përdorimi i këtij instrumenti është pa para, por duhet të pranoni kushtet e përdorimit duke shtypur butonin jam dakord, I agree. Kjo do të çojë tek faqja e edukimit të kontabilitetit. Mund të mësoni më shumë duke klikuar linkun që çon tek video. Për të mësuar gjërat e reja, iniciativat e reja, vizitoni vazhdimisht seksionin më poshtë in the spotlight. Dhe gjithashtu aty mund të fusin dhe iniciativat tuaja. Ju rekomandojmë gjithashtu që përveç këtij seksioni të vizitoni Knowledge Gateway për të parë se çfarë bëjnë IFAC-u dhe organizatat e tjera, çfarë bëjnë ato për të ardhmen. Dhe kur jeni aty, sign up, pra në shkruani aty për lajmet më të fundit. Këto mund të gjenden edhe nga faqja kryesore e IFAC-ut. Por t'ju ndihmuar palët e interesuar për të lundruar në parimet kryesore të standardeve ndërkombëtare të edukimit, instrumenti ka 4 seksione. Futja një programi kontabiliteti edukimi, edukimi për profesionistë të rinj, nxitja e profesionalizmit, mbajtja e aftësive dhe kompetencës dhe përvazhdimin e aftësimit tuaj. Çdo IES është i lehtë për të lundruar në të. Sepse është përgatitur nga bordi ndërkombëtar i kontabilitetit, standardet e kontabilitetit apo i palejashme. E të shohim një për shembull një nga këto. Këtu është për e lehtë për të identifikuar pjesën kryesore të standardit. Për shembull, është objektivi apo fushëveprimi i këtij standardi. Ka materiale shpjegues. Eksplorojmë paragrafin 12. Requirements are indicated. Kërkesat tregojnë me një shenjë. Disa janë theksuar, termat kryesore janë theksuar. Dhe mund të klikoni dhe pastaj u çonte fjalorin për të parë termat të reja. Për ta mbyllur fjalorin, klikoni atë kryqin. Për të lexuar materiale shpjeguese, klikoni plusin për ta zgjeruar materialin shpjegues. Klikoni tek teksti i theksuar. Dhe aty tregohet mbështetje për zbatimin në praktik. Shkoj go to resource, shkoni ke burimi, pra për të gjetur materialin. Këto burime mund të gjenden edhe tek tools for implementation, pra instrumente për zbatim.
Pastaj keni standardet, një vërtetim i përgjithshëm e tyre, mbështetje për zbatimin, perspektiva, studime dhe raporte, instrumente, mendime, udhëheqëse dhe të jashme. Që këtu mund të veni ke standardi më pashëm apo ke i më pasmi, apo mund të shtypni kont të faqja kryesore. Share tab ju mundëson që të veni në pjesë ndryshme. Tabi key ju kujton kërkesat për kufizimet fjalorit. Në qoftë se keni ndonjë pyetje, mund të përdorni të shtypni atë të fundit dhe të përfundoni kontakt formularin e kontaktit e jepni holësit e kontaktit tuaj. Instrumenti elektronik ka dhe një tipar për kërkime që mundëson të kërkoni duke vënë fjalë kryesore çdo standard. So as I mentioned, the e-tool is just about a year old. Instrumenti është një vjeç. Kështu që presim të dëgjojmë komente, gjëra për ta përmirësuar. Duhet kaluar, pasi ta keni përdorur për një kohë, vazhdoni të na thoni, na dërgoni një email, sepse mendimet tuaja ndihmojnë edhe të tjerët. Tani do të prezantoj kolegen Rania për të folur për zbatimin. Unë kam pas kënaqësi të punoj me të prej disa vitesh dhe e njoh që ajo është shumë e apasionuar për të ndihmuar njerëzit të ecin përpara në profesionin e tyre. Faleminderit Rania. Hello everyone. Përshëndetje të gjithëve. Ikë së pari, ju përshëndes nga Beiruti. Është shumë kënaqësi vërtet për mua dhe ju falenderoj që më dhatë mundësinë të flas për punën tonë. Kalojmë tek diapozitivi tjetër. Së pari, së bashku, duaj që të shohim udhëzimet për zbatimin e në sektorin publik, të shikojmë si përdoret për mbajtjen. Për së pari, duaj të flas pak për projektin tonë, i cili u përshkas që të kryojmë këto dokumenta që ti kuptoni më mirë. Këto dokumente janë prodhuar dhe votuar nga IASB-ja. Unë kryesoja task force-ën për sektorin publik. Task force-a u kryua në prill të 2017 dhe filluan punën në qershor dhe deri në qershor 2019 punuam me projektin kur u shpërbë bordi. Analiza e mjedisit identifikoi një nxitje të fortë të kohëve të fundit për të kërkuar llogari qeverive dhe si rezultati kësaj pra u krijuan sistemet e qeverisë së sektorit publik. U kërkua llogari për transparencën integritetit. Pra, rregulli kryesor i kontabilitetit kishte pritshmëri më të madhe nga kontabilistët e sektorit publik. Dhe pyetja që shtruan përpara ne si bord ishte a janë të përgatitur kontabilistan për këto sfidat? Kjo ishte sfida jonë që të përgjigjeshim kësaj pyetjeje. Së pari, bëm një hulumtim të literaturës dhe të kontaktonim partë e interesuara standardet tonë të arsimit, konstatuam, perceptohen se janë të orientuar nga sektori privat, pavarësisht nga terreni përbashkët midis sektorit kontabilitetit të sektorit publik dhe privat, pritshmëritë janë krejt të ndryshme. Dhe së treti, ishte një nevojë për të zgjeruar edukimin e sektorit publik. Dhe në këto konstatime u bazua projekti jonë në punën e ditarshme.
project's purpose was to identify. Qëllimi I projektit ishte të identifikonim aftësitë, zotësitë që kërkoheshin nga kontabilistët e sektorit publik, të cilat duhet të të trajtohen nga standardet e edukimit. Pra, kryem një analizë të thellë për të identifikuar veçoritë e dallueshme të llogaritë të kontabilitetit sektorit publik dhe bëm një analizë të endekut midis aftësive të sektorit publik dhe të IES-it për të kuptuar në ndikimin dhe nevojat për të mësuar, për të mbushur këto përshlloqe. Përsa I takon metodologjisë, identifikuam literaturën pra përkatëse, kuadrot e kompetencës, programet e sektorit publik dhe bëm një shqyrtim të nivelit lartë, pastaj u përqendruam në 7 dokumente që zgjodhëm dhe identifikuam hendeqet në fushat e edukimit të sektorit publik që mungonin dhe ne bëm një hartëzim të tyre, pra midis këtyre dhe fushave të kompetencës të IES-ës dhe përcaktuam hendeqet më të shpeshta. Për të përmbledhur, shkurtimisht gjetjet tona, dallimi midis kontabiliteti sektorit publik dhe privat mund të kategorizohet në tre shportat dhe mund themi. Së pari është raportimi financiar dhe praktikat e menaxhimit financiar, e dyta është praktikat e auditit dhe të sigurimit dhe e treta është mjedisje politik dhe politika publika dhe politika. Pra, këto ishin fushat ku përqëndruam ne, dhe janë tre lloja. Dallimesh. Dallimet e para kanë të bëjnë me perspektivën apo me mungesën e referencave në sektorin publik. Për shembull, standardet tona I referojnë ligjeve dhe rregullorëve të biznesit. IFRS, po nuk I referojnë për shembull IPSAS apo EPSAS. Pra mund të shini se bëshlëqet e dytë janë më substantive, më materiale dhe vinë për shkak të një fushave specifike, kërkesave specifike të sektorit publik që mungojnë në standardet tonë, për shumë standardet tonë nuk aludojnë natyrës dhe gamës së ofrimit të shërbimeve publike apo partneriteti publike private, apo borxhit publik dhe ndikimit që ka në aktivitetet ekonomike. Pra, këto janë të mungojnë plotësisht dhe duhet të përfshihen. Dhe grupi tretë janë diferencat që kanë të bëjnë me fusha të për të specializuara, si që janë përmbushja, auditimet e përmbushjes, po vlera auditimet e vlerës për para. Dhe çfarë bëm ne? Ne I morëm të gjitha gjetjet përveç këtë të fundit që ka të bëjë me fusha shumë të specializuara. Të gjitha këto gjetje I morëm dhe në bazë të tyre krijuam materiale mbështetëse për zbatim. Siç mund ta shihni, ka dy dokumente mbështetëse për zbatim. Dhe ato ofrojnë udhëzime për ata që duan të krijojnë programe për sektorin publik. Duhet thënë se ja gjithë procesi kemi marrë komentet e partëve të interesuara, duke përfshirë Intosaj, Aftosaj, I ekspertët publik, bordi jonë IPSAS bëjkë shumë rrat, kemi marrë pra feedback në gjithë procesit. Janë dy dokumenta, do t'i shqyrtojmë tani. I lutem të shikojmë dokumentin 1. Është I pari. Këto janë bashkë, si thuash. Dy dokumenti që shikoni tani, na jep teorinë e udhëzimeve. Fillon, përfshin tre seksione të ndryshme. I pari, ai që po shikoni tani, është një deklarat
lidhur me atë që është ky dokument, pse është aty dhe si mund të përdoret. Dhe pastaj portohemi më poshtë. Yes, to page 3. Thank you. Okay. Në faqen 3, në seksion paraqet disa koncepte themelore që lidhen me dallimet midis sektorit publik dhe privat dhe janë të rëndësishme për të kuptuar përshtatjet dhe përfshirjen e zgjerimin e standardeve tona dhe pse duhet jenë ato aty. Faqja e 4. Kjo është thelbi I udhëzimit. Është një tabelë, siç e shikoni, dhe duhet lexohet si thotë shënimi bashkë me tabelën A të jetës dyshit. Kjo tabelë përfshin dy kolona. E parën të majtën është një listë e të gjitha fushave të kompetencës si në përputhje me tabelën A të jetës dyshit. Dhe në krahun e djathtë për bri fushës ekspertizën është narrativa shpjegimi se si lista e rezultat produkteve ekzistuese në standardet tona si zbatohen ato në sektorin publik dhe si mund të zgjerohen ato qoftë në lidhje me referencat ndaj sektorit publik apo me shtimin në një fushë të re njohurive, për gjithmonë brenda fushës së kompetencës dhe rezultateve të mësuarit, për t'ju përshtatur më mirë nevojave të sektorit publik. Tani, unë do t'ju tregoj juve, do t'ju jap një shembull, fusha e kompetencës A që po shikoni tani, për shembull, fillon me një shënim, u thot, kjo është kontabiliteti financiar dhe raportimi financiar. Pra, kjo lidhet me kontabiliteti dhe raportin për të ilustruar më mirë se raportimi dhe kontabiliteti I kalon aspektin financiar në sektorin publik dhe paragrafi tjetër, flet për se si këto zbatohen në programin e sektorit publik dhe duhet të zgjerohen. Should be and why. So for dhe pasaj të regon se si duhet jenë këto zjerime dhe pse, në vënd që ti referem vetëm IFAC, IFAC duhet ti referem IPSAS-it dhe IPSAS-it, sepse këto standarte mbulojnë transakcione që janë specifike për sektorin publik, për shumëll transakcione të mos shkëmbimit, pesurit e trashëgimis, përfitimet sociale. Pra, fusha e kompetencës, shënimi në fillim të tabelës, mbi tabelën, na thot që ta lexojmë të tabelën bashkë me tabelën A e IS2-shit. Pra, shikon rezultatet e IS2-shit dhe shikon se si ato duhet të zgjerohen dhe pse. Po të vazhdojmë të dokumenti 2, këto që sa po pam do t'i lidhim me Dokumenti 2 është një dokument shoqërues. Shërben si një shembull se si mund të zbatoni udhëzimin apo teorinë që pam përpara në dokumentin 1. Fillon me një deklaratë ky lidhur me qëllimin e dokumentit, pse është aty dhe si mund të përdoret. Vazhdoni pak më poshtë. One more page up. Yes. Okay. Great. So now this is how document 2 is structured. So it's strukturuar dokumenti 2 është një tabelë. Po të shikoni dy kolonat e para janë tabela A. Taken exactly marr saktësisht nga IAS 2-shi. IAS 2-shi. Në anën e majtë është fusha e kompetencave, në kolonën e mes kemi rezultatet e mësuarit eksaktësisht siç janë në IS2-shin. Në krahun e djathtë kemi rezultatet e mësuarit sipas programit të kontabilitetit publik. Po ta shikoni listën, kryesisht zbaton udhëzimet të cilat sapo I përmendëm në dokumentin 1. Për shembull, rezultatet e mësuarit një apo i, thot zbatoni parimet e kontabilitetit transakcione dhe ngjarje të tjera.
Kjo zbatohet eksaktësisht në programin publik. Nëse kjo pse kaloni ke e dyta, që thot zbatoni standardet të tjera në standarde dhe ngjarje, po të vini re, ana e djath e zgjeron që ti shërbej më mirë sektorit publik. Pra, lexon, shërben IPSAS, apo standardet të tjera, në standardet dhe ngjarjet të tjera. Kemi shtuar, po ta shikoni, një rezultat më shumë në përputhje me atë që përmendet në udhëzim, që do të thotë, e gjithë ideja e referimit të këtyre standardeve është sepse kontabilisti duhet të jetë në gjendje të raportojë për transaksione jo të këmbimit apo të trashëgimisë të cilat janë karakteristike të sektorit publik. Kjo kolon tregon se si mund t'i zbatoni këto zgjerimet, të themi, siç paraqiten në dokumentin e udhëzues që pam përpara. Rezultati I tretë tek fusha e kompetencës AE, mbajtëm kështu si ishte, kurse të katërtën I shtuam referencat IPSAS, IPSAS kur ishte nevojshme, dhe shtuam dhe një rezultat të sugjeruar të përgatitjen pasqyra financiare për departamentet të ndryshme njësi të shpënd qeveris, sepse në sektorin publik nuk mjafton që të përgatitësh pasqyrë financiare, por kontabilistët duhet të përgatisin këto pasqyra për organit ndryshme të qeveris. Pra, si që mund të ashini, këtë dokument të është një shëmbull se si ju mund të spatoni udhëzimet në dokumentin një. Our standards applying in the public sector. Pra, shohim se ndërte, si zbatojnë këto në sektorin publik, kaq kisha unë, faleminderit. Thanks, Rania. So, Jose, that's the end of our presentation. We welcome any Q&A. I also know that I do have one. Kaq kisha prezantimi, on the call as well, just in case we have questions in that line. Po të keni pyetje, mund t'i bëni. Faleminderit shumë, prezantime shumë interesante për komunitetin e praktikës. Kemi një pyetje për materialin mbështetëse. IPD or initial professional development. So we would like to know what about its applicability to CPD, continuous professional development. Okay, thank you. So yes, as I mentioned, so the gaps that we identified are most concentrated in IES2, but the competence areas within IES2. However, the competence areas in IES2 apply equally to CPD or continuous professional development, as is described in the CPD standard, and especially for those accountants who are moving from private sector to public sector, and they are these two documents are grounded in the learning outcomes approach. So the idea, which embodies the idea that you should continue your professional development based on the skills that you need in order to carry out your job and your role. Thanks so much. Very clear. The second question from the public so far, and please a reminder to all that you can post questions in our Q&A session here in the Zoom. The second question is, how come the International Accounting Education Sector's Standards Board did not come up with issuing a new standard for the public sector? Okay, well, so this is what we had planned on. However, as I mentioned, and that's why I mentioned it at the beginning, we really had just 2 years for our project. So by the time, and we were really very close to coming up with a decision at the board
to pursue or to start working on a new standard. However, that's when we learned that the board was going to be disbanded. And so we had really a very limited time frame, and we were working against the clock. So the guidance was, you know, the best we could come up with during that limited time, given that issuing a standard entails a certain due process. Very specifically, it requires, you know, exposure, and exposure takes a lot of time. And we just very, in a nutshell, we did not have time for that. To add to that, I think, as Rania clearly demonstrated, and her team was fantastic, there are enough hooks within the IAS. It's a very broad set of skills and competencies, and that, you know, one of the foundational skills that an accountant should have is lifelong learning, and being able to take the skills that you learn in one industry or one sector, you should be able to then pick it up with additional knowledge and apply it to something else. I go back to one of my past careers. You know, I used to do fixed asset impairments. Well, I've done fixed asset impairments on automotive manufacturing facilities, and I've done it on dolphins, right? The concept of a fixed asset impairment and how a fixed asset is considered, what you think about, it's there, but I have to figure out what a dolphin's life is, right? I have to figure out what the car. So it's just a question of taking that lifelong learning skill and figuring out how to apply that skill to different scenarios. If that makes sense. Thank you very much, Helen. We have time for one more question, so I invite my fellow panelists or participants to a final question. Otherwise, we're going to go to the next session. In the chat box, we don't have more questions so far. So we're gonna proceed to the next to our next presentation. Thank you very much, Helen and Rania. Thanks for staying also in our next presentation. So as part of our PULSAR EduCoP, Do vazhdoj me prezantimin e radhës, kështu që do doja që t'i jepja kolegës së radhës që është Natalia Konavalenka, e cila është pjesë e ekipit. Kështu që do doja që t'i jepja fjalën asaj që të mund të bëjë një prezantim të rezultateve të anketës së EduCoP. Do më thënë, le të themi, do të kemi rezultatet e planit të veprimit për 2021. Kështu që fjala është për juve, kolega, Natalia. Atëherë, do doja t'i jepja fjalën Natalis që të fliste për rezultatin, dhe do të flasim gjithashtu për planin e veprimit për 2021. Kështu që fjalën e keni ju, Natalia, e shikoj që keni ndarë prezantimin këtu. Po, faleminderit Patrik, faleminderit, kolegë nderuar, është të kënaqësi për mua që të jemi të gjithë bashkërisht sot këtu, virtualisht, ndërkohë që siç e tha dhe kolegu, pjesa e dytë e aktivitetit do të mbështetet në rezultatet e sondazhit. Pra do të flasim për progresin dhe planin e veprimit. Sesioni është strukturuar në këtë mënyrë. Do më thënë, së pari do të flasim për rezultatet e sondazhit, do të flasim për pra standardet e kontabilitetit sektorit publik, dhe pasaj do të flasim për planin e punës të 2021. Do të filloj me pikën e parë, dhe pasaj do të jap fjalën Patrikut. Pra kjo është një sondazh i cili është krijuar në shkurt në mars dhe ka qëllim kryesor që së pari të merren komente nga pjesëmarrësit, nga vetë pjesëmarrëse sa i takon zbatimit të programit trajnimi trajnerëve në vendet përkatëse. Në vitin 2019 dhe 2020, pra siç e dim, janë organizuar sesione trajnimi trajnerëve me përfshirjen e NCCA dhe me trajnerët në vendet e parë të cilët janë trajnuar në këto sesione. Çdo vend i pulsarit ka krijuar, sa le të themi, ka dhënë një trajnim se si të zbatohen aspektet e trajnimit, që janë identifikuar numri i trajnerëve sekondar apo qendrave të trajnimit ose institucioneve të tjera në mënyrë që të mund të përdoreshin për
le themi shkallëzimin e trajnimit, numrin e trajnerëve të tjerë, duke marrë parasysh rrethanat, të cilat kanë ndryshuar në 2020 si rezultati situatës, planet dhe zbatimet janë ndërprerë apo janë rishikuar, kështu që në këtë sondazh, në pjesën e parë, ne mundohemi që të kuptojmë se ku janë të inkuadruar, le themi, këto plane. Ndërkohë që qëllimi i dytë është që të identifikoheshin përparësitë kryesore për aktivitetet EduCoP PULSAR-it, duke marrë parasysh rrethana, do më thënë si që dinë, ne të gjithë po meremi me këtë punë aktualisht. Nga 30 plus antarë të EduCoP-it, ne kemi marrë përgjigje për sondazhin që duket sikur është, pra është e mjaftueshme që të kemi analizë dhe të kemi një pamje të përgjithshme të progresit bërë me programin e TOT-s ose trajnimit trajnerëve. Ndërkohë që siç mund ta shikoni në këtë diapozitiv, është përndarja e vendeve është e tillë, domethënë kemi shumë në disa vende të cilat kanë dhënë më shumë përgjigje se sa të tjerët dhe ne kemi përfaqësuesit e këtyre vendeve tani. Ndërkohë që në këtë kuadër ne shpresojmë që të kemi një informim të qartë mbështetur në pyetjet e këtij sondazhi dhe shpresojmë domethënë që të kemi një mbështjellje të plotë ose një mbulim të plotë të vendeve të pulsarit lidhur me përgjigjet ndaj pyetjeve në fjalë. Sa i takon informacionit në këtë diapozitiv, ne mund të shohim që pjesa më e madhe e të përgjigjurve, pra në total 32% kanë thënë që ose kanë filluar me le themi përshkallëzimin e programit të TOT-s dhe prej tyre 16 të anketuar thanë që kanë marrë pjesë në vitin e dytë të trajnimit, dhe ky është një proces i cili vazhdon edhe teksa flasim dhe që do përfundoj në fund të vitit 2023. Ndërkohë që ka vende të tjera të cilat janë në proces të zhvillimit të këtij programit TOT-ja ose trajnimi trajnerësh që është shtyrë për shkak të pandemisë, ndërkohë që ka vende të cilat nuk kanë plane për të vijuar me trajnimin ose për dhënë informacione të tjera lidhur me të, nuk është ne ka të informime të tjera pra. Ndërkohë këtu në këtë diapozitiv ne mund të shohim llojet e preferuara të mbështetjes së Bankës Botërore të nevojave për të përshpejtuar programin e TOT-s. Një pjesë e mirë e pjesëmarrësve kanë thënë që trajnerët kanë nevojë për le themi informacione online për të nxënësit, domethënë gjithashtu edhe raste studimore, ndërkohë që një pjesë e mirë e të përdoruesve thonë që pasturit e një platforme online është po ashtu diçka e dobishme. Ndërkohë që pyetja tjetër ka të bëjë me webinaret e EduCoP-it, pjesa më e madhe e tyre kanë thënë që do preferohej një herë në 2 muaj si trajnim. Ndërkohë që tani vijojmë më tej, vijojmë me pjesën e dytë të kësaj ankete. Dhe duhet që të përqendrohemi në fushat e përparësisë të personave të cilët janë të interesuar për punën e EduCoP-it. Siç mund të shikoni në këtë diapozitiv, 30% e të anketuarve kanë thënë që zhvillimi i kurrikulës model të bazuar në IPSAS është shumë e rëndësishme për ofruesit e arsimit arsimor dhe do eksplorojmë pak më tepër lidhur me këtë çështje. Ndërkohë që shumë pjesëmarrës i referohen le themi përvojave si nga fondet e pulsarit ose fondet e tjera të BE-s apo mbi çështje të tjera të cilat ne kemi diskutuar edhe gjatë ditës sot edhe më tej. Së fundmi, ne kemi pyetur në sondazh lidhur me instrumente të cilat mund të jenë të dobishme për antarët e EduCoP-it. Mund të vëmë re që shpërndarja e përgjigjeve në këtë diapozitiv është 25% e
personave thonë që do me thonë duhet të ketë rastet studimore, duhet të ketë shembull praktik me standardet e IPSAS-it dhe duhet gjithashtu që të përcaktohen prioritetet nga rastet më të komplikuara dhe më aktivisht të përdorura në vendet e pulsarit. Ndërkohë 22% thonë që është mirë që të kemi kurrikula model mbështetur në IPSAS për edukimin për sektorin publik për kontabilitetin. Ndërkohë që 20% të angazhuarve thonë që janë pro zhvillimit një manuali të detajuar ku le të themi kemi kurse të përbashkëta me pulsarin dhe IPSAS-in. Dhe 11% thonë që është mirë që të kemi materiale të ndryshme në dispozicion të trajnerëve. Këto janë rezultatet e anketës tonë. Faleminderit shumë të gjithëve që morën pjesë në të dhe tani do duhet ju japja fjalën juve Patrik për seancën e radhës. Thank you Natalia. As you have seen from the survey, we had two major conclusions. The first one was about PULSAR participating countries taking part, taking certain actions aiming to scale up IPSAS TOT and some countries. Atëherë, përfundimet janë që disa vende janë në procesin e trajnimit të tyre. Megjithatë, progresi është ndaluar për shkak të pandemisë së COVID-it dhe bllokazheve të tjera të lidhura. Ndërkohë që gjëja e dytë e rëndësishme është interesi i fort për të vazhduar që të ndahen përvoja në shtetet antarë të EduCoP-it dhe praktika të tjera të mira për gjatë botës. Ndërkohë që ka edhe përfundime të tjera për cilat ne flasim në programin ton, në diapozitivët më radh do të shjellohen ato pak më tepër. Public sector accounting education. As you are aware, we focused on two things. The first thing that we did in PULSAR EduCoP was to focus on doing a trainers of trainers course in IPSAS and then scale it up. So we had the first tier where the first tier of trainers to train. Atëherë, në qoftë se do të shikojmë diapozitivin, këtu shikohet që kemi pjesëmarrës nga këto vende. Vienna, Tirana, Sarajevo and Batumi, and a total of 79 participants were trained by SCCA, and the end of course assessment pass rate was very high, it was 97%. So after that, the idea vlerësimi është goxha i lartë, është 97%, siç mund ta shikoni nga vende ndryshme dhe kemi mbajtur trajnime në Tiranë, në Vjenë, në Sarajevë, në Batumi. Pra me fjalë të tjera, ne kemi krijuar plane certifikimi. Dhe ka shumë njerëz të cilët e kanë kaluar kursin. Ndërkohë që kemi ende persona të cilët nuk e kanë marrë këtë kurs, pra nuk kanë marrë pjesë. Dhe është e rëndësishme që neve të mund të jepnim edhe të tjerëve mundësinë që të merrnin pjesë në këtë trajnim dhe e kemi zgjatur këtë deri në 6 muaj. Pra, në qoftë se keni sfida, dhe ju lutem na thoni, Anara është pika e kontaktit për këtë dhe do t'ju ndihmoj pa diskutimin nëse keni pyetje të tjera. Ndërkohë që kemi diapozitivën e fundit, që është në vend të përfundimeve, plani për 2021-shin. Kur flasim sondazhin, kur flasim për sondazhin, kur flasim për anketën, shohim që ka gjëra të ndryshme të cilat mund të bëhen. First is to strengthen collaborations with strategic institutions providing public sector accounting education to identify partnerships with PULSAR member countries on the following areas.
One is IPSAS online courses to scale up country pra, training. Ideja është që së pari do duhet që të përshpejtohen, le të themi, këto kurset e trajnimit. And as you are aware, we had ICCA. We have some service providers that you can work with. Kemi disa ofrues, pra ofrues të ndryshëm të cilët janë të gatshëm që të mbështesin dhe që do duhet që të ndaj me juve për shembull se çfarë mund të bëjmë dhe mendoj që me këta ofrues shërbimi neve mund të bashkëpunojmë, nuk është të thënë do të thënë që neve të shpikim rrotën, do të thënë mund të bashkëpunojmë dhe mund të shërbejmë si një lloj ure me vendet për të ndarë se çfarë mund të ofrojmë të ofrues shërbimi. Dhe për shembull, nëse juve ju pëlqen se çfarë bëjnë ata dhe nëse do të keni aspektin e materialit të nxënit, atëherë mendoj që si pjesë e programit tuaj mund të që të diskutoni me të gjithë të ofruesit e shërbimeve. Për të trajnuar më shumë njerëz brenda vendit tuaj. Pulsari në vetvete mund të jetë një instrument shumë i mirë për bashkëpunimin, për rritjen e bashkëpunimit. Ndërkohë që e njëjta gjë ndodh edhe me materialin nxënës. Pra, është e rëndësishme që të ofrohen le të themi kurse për shpejtimin dhe për përditësimin e programeve të trajnimit. E thash dhe njërë që nuk është dhe nevojshme që neve të shpikim rrotën, por është të rëndësishme që neve të mbështetemi në aktivitetet të cilat janë organizuar deri tani. Ndo njëherë mund të visi pjesë e trajnimit online si paket, do më thënë, ndërkohë që ka edhe partner strategji kur flitet për modelin më të mirë, le të themi kurrikulum se silabusin më të mirë të mbështetur në IPSAS, gjë e cila mund të jetë përfshirë tek ofruesit e arsimit të PSAS. Dhe kështu që do të ishte mirë që të mund të jemi të ndërgjeshëm për IPSAN që jemi që kemi të bëjmë me modulet e arsimit, por nga ana tjetër ne dim që është e rëndësishme të përfshihen dhe universitetet. Kryesisht domethënë këta janë modulet të cilat të zhvillohen për universitetet në nivele të diplomuarve. Pra me fjalë të tjera, neve po promovojmë përmbushjen me IPSAS-in, por IPSAS-i lidhet ngushtë me IPSAS-in, kështu që do të ishte pikë mirë në qoftë se neve kemi kurrikul në Shqip. Nga ana tjetër, domethënë kjo nuk është e vetme gjë, ka edhe gjëra të tjera që duhet të shohim. Dhe kur ka hapësira, atëherë ne mund të mendojmë për zhvillimin e programeve të tjera. Domethënë me fjalë të tjera, kjo është struktura që ne presim që të mund të realizojmë në të ardhmen. Në mënyrë që të kemi mundësi që të ndihmojmë vendet për të përshpejtuar proceset e tyre për procesin e trajnimit dhe arsimit. Një tjetër pikë e cila është e rëndësishme është që duhet që të kemi një zbatim suksesshëm të IPSAS-it. Edhe më duhet të them që kemi shembuj të mirë, kemi tre stile të ndryshme në vendet anëtare të Pulsarit dhe duhet që të përqendrohemi tek organizata, për shkakun duhet të shikojmë le të themi shumë të mirë se si organizatat të kontabilitetit pra ka vende të ndryshme të cilat më vijnë në mendje dhe ka në fakt vende të cilat do të kenë diploma në arsimin e sektorit publik. Në publik, domethënë me fjalë të tjera duhet të shikojmë shumë kujt e mirë që ekzistojnë. Dhe po ashtu edhe SSCI ka hartuar një diplomë në këtë fush. Ndërkohë që mund të shikojmë gjithashtu edhe vendet e tjera të cilat bëjnë trajnime në universitete. Për shembull kemi folur për IPSAS-in, i cili
pra zhvillon modele për universitetet, por nga ana tjetër ka edhe universitetet të tjera të cilat indimojnë shumë vende në mënyrë që të forcojnë silabusin e tyre, kurikulën e tyre. Dhe me fjalë të tjera mund të shohim se si shembuj të tillë të mirë mund të aplikohen. Pra, në mënyrë që të mund kemi trajnimin e duhur nga universitetet, ndërkohë që lloji I fundit I trajnimit që kemi neve në Pulsar është përmes akademive të trajnimit, domethënë të ndryshme nga Ministria e Financës. Pra, me fjalë të tjera mund të shohim shembuj të mirë të mënyrës se si funksionon kjo gjë, se si bëhet kjo. Pra, me fjalë të tjera Kjo është mënyra se si ne mendojmë që mund të ndajmë vlera dhe të ndajmë me juve këto përvoja të tilla. Mendoj që përvoja të tilla janë shumë pozitive për juve në mënyrë që të krijoni një ide në mënyrë që të mund të përshpejtohet arsimimi në sektorin publik. Pra, do ndaloj këtu, Por në qoftë se keni pyetje, mund të vazhdojmë edhe me pyetje, do kështu që pra do doja që t'i japja mundësinë për të bërë pyetje, pra në qoftë se ka ndonjë pyetje, ndonjë koment. Kjo është diçka shumë e rëndësishme për ta, kështu që ju lutem merrni fjalën nëse keni për të thënë diçka. Faleminderit. Lejoni të them që programi që keni krijuar është një program I shkëlqyer. Është një program që më kënaq shumë të shoh se si një grup profesionistësh pra trajtojnë një çështje të tillë kaq shumë të rëndësishme për gjithë ne pavarësisht pandemisë. Pra ne kemi mundësi që të kemi këtë diskutime bashkërisht. Dhe vërtet shpresoj që të kemi mundësi që të mund të përdorim një pjesë të punës që juve keni bërë, do të ishim shumë të lumtur. Nuk e din nëse do kusht tjetër do të shtojë ndonjë gjë, por unë këtë mendim kam. Kam unë një pyetje. Është një punë shumë interesante. Faleminderit shumë për mundësinë që na dhatë për të qenë të pranishëm këtë diskutim dhe për të mësuar se çfarë po ndodh. Ndërkohë, Në nivel personal do thoja që do kisha dashur shumë që të kemi kishim diçka të krahasueshme edhe themi në nivelin e vendeve arabe. Do doja që t'ju thoja që ka ndonjë pra cilat janë kërkesat. Nuk e di në qoftë se mund të më thoni se çfarë kërkesash ka. Ne kemi disa vende, kemi disa vende të cilat kanë miratuar IPSAS, pjesa më e madhe e tyre, kanë pasur modelin e tyre të IPSAS-it, ndërkohë që janë të ndërgjeshëm të kujdesshëm për modelin e tyre. Do të thonë ata duan që të kenë një model, si më thonë, të përzier, lidhur me atë se çfarë ka praktikat e mira dhe ky është kuptimi I përgjithshëm, do të thonë. Pra, përgjigja është që po, por nga ana tjetër do duhet që të merrni parasysh edhe specifikat e vendeve përkatëse. Do të thotë kjo është përgjigja. Mirë, shumë faleminderit. Edhe një pyetje tjetër nëse nuk e keni problem. Tani që janë krijuar TOT-t ose le të themi grupet e trajnerëve, do doja të dija se sa, domethënë, si shikoni ndryshimin? Çfarë kërkoni juve që të keni si rezultat fundor? Ju kemi kërkuar secili prej këtyre vendeve që të krijojë një plan, që të kenë pra plane kombëtare për IPSAS. Disa prej këtyre planeve do të integrohen në reformat e menaxhimit financiar të vendeve, që do të na ndihmojë shumë sa I takon çështjeve të financimit. Nuk e di në qoftë se partnerë strategjik janë të përfshirë në disa për proceseve ose disa për këtyre aktiviteteve. Ndërkohë që ka raste të caktuara kur le të themi partnerët e zhvillimit janë të përfshirë dhe në qoftë se ata shohen për shembull që prania e tyre është
është e nevojshme, ata mund të japin kontributin e tyre. Domethënë me fjalë të tjera, kjo është mënyra se si ne parashikojmë që këto trajnime të përfshihen në reformat kombëtare. Pra, ne jemi partnerë të ngushtë, Ministria e Financës, partnerë të tjerë, dhe me fjalë të tjera, ne kemi një grup tjetër që quhet FinCoP dhe që janë të përfshira. Pra, ne duhet që të sigurohemi, si më thënë që këto janë gjëra që ndodhen. Pra, është e rëndësishme që të kemi si pikpamje strategjike. Okay, në rregull atëherë. Atëherë, së pari, do doja që të përgëzoja të gjithë organizatat të cilat janë të përfshira në këtë iniciativë. Më lejoni të them që është kënaqësi e jashtëzakonshme për mua që të shikoj, për shembull, mbështetjen për programet e shumta, edhe më duhet të them që kjo është ndër sfidat kryesore nga jurisdiksionet që nga koha përkatëse. It's great to see this focus as part of the PULSAR program. I also want to... Me leonit po ashtu të them se një tjetër aset ose një tjetër aspekt i rëndësishëm të cilin neve dëgjojmë her pas here, janë sfidat në jurisdiksionet sektore për të ndërtimin e kapaciteteve për të burime njërzore për të këto aspekte, kështu që do doja edhe një herë të përgëzoja për mbështetjen e vazhdueshme dhe vërtetë mendoj që ky është një model i suksesshëm për shumë jurisdiksione. Dhe kur flasim për zbatues të ndryshëm, pra është e rëndësishme që neve t'i referohemi këtij modeli dhe mendoj që ky është një element i rëndësishëm i këtij programi. Kështu që është e kënaqësi për mua që shikojmë këtë program dhe mendoj që kjo është shumë mundësuese lidhur me suksesin. Edhe një herë do doja t'ju përgëzoja të gjithëve. Faleminderit shumë për mbështetjen dhe faleminderit që ky program mundi të vazhdonte edhe përtej pandemisë. Pra, më duhet të them që programi PULSAR, pra do më thënë ka përfshirë edhe ka përqafuar këtë të nxënësit virtual, kështu që gjithë keni bërë punë shumë të mirë, përgëzime dhe vërtet e vlerësoj shumë punën tuaj. Faleminderit shumë, Roz, janë komente shumë të mira, kështu që po mundohem që të bëjmë pamundurën për të imagjinuar që COVID-i nuk do ishte fare këtu, do më thënë po mundohem si kur të imagjinuar që s'kishim fare COVID, dhe për këtë arsye do më thënë kjo është një kujtesë për neve për 2021-in. Kthehemi sërish te Patriku për pyetjet dhe përgjigjet. Patrik, e keni ju fjalën. Which says, is this accrual based IPSAS? Yes, it is. Our training is. Oh, faleminderit. Leoni të them që trajnimi ynë mbështetet tek sistemi akrual. If there are no questions, I think we can go to the. Pra, nuk e di nëse ka pyetje të tjera. Nëse ka pyetje, mund të bëjmë pyetje të tjera. Nuk e di në qoftë se duhet që të shpjegoni shpejt. Pra kemi pra këtë sondazhin që është përkthyer të gjitha gjuhët. Keni 2 minuta në dispozicion në mënyrë që juve të mund të përgjigjeni sondazhit, pra në mënyrë që të kemi një lloj ndjesie se cilat janë çështjet kryesore për pjesën e mbetur të 2021-shit, kështu që shkurtimisht do të keni këtë anketën dhe Irma, e keni ju fjallën në mënyrë që t'jepi udhëzimet e tjera për anketën. Okay, so the first question is, what is the status? Pyetja e parë është, cila është gjendja e kurrikulës për kontabilitetin në vendin tuaj?
Pra jepen në të gjitha gjuhët, mund të lexoni edhe vet, pra opsioni I parë është përputhet me SNN, SNKSP-n dhe zbatohet mirë nga ofruesit e shërbimit arsimor. Opsioni I dytë është përputhet me SNKSP-n, por duhet ende formim. Ndërkohë, përgjigja e tretë është që përputhet pjesërisht me SNS, SNKSP dhe ofruesit arsimor. Ka nevojë për formim. Ndërkohë që opsioni 4 është nuk është në përputhje me SNN dhe SNKSP-n dhe duhet që të forcohet kurrikula. So we will give about 1 minute or two. Një minutë ose 2 minuta në dispozicion për të përgjigjur dhe pastaj do kthehemi sërish. Sorry, we have both the two questions in the same chat box, so I'm going to read the second question now. Pra kemi dy pyetje në një kuti, kështu që do lexoj pyetjen e dytë. Atëherë, pyetja tjetër është kjo. Kursi duhet të mbështetet në kurset online, një, dy, modulet ose silabulat, dhe pra fokusi I KPE Pulsar 2021 për fuqizimin e edukimit duhet të përfshihet në kurset online për SNKSP-t, duhet të përfshihet materialet mësimore dhe udhëzuesit e formimit në modelet e kurrikulës apo tek ndarja e shembujve të mirë të edukimit. In 30 seconds left for final thoughts. If anyone did not see the polls in the screen, please write us. And if you see, please. Atere, ju lutem jepni përgjigjen. Atere, një përgjigje për pyetjen e parë, ju lutem, dhe një përgjigje tjetër për pyetjen e dytë. Edhe 30 sekonda të tjera. We have been receiving the answers. Atëherë, përgjigjet I kemi marrë. Ju falenderojmë të gjithëve atyre që ju përgjigjen pyetjeve. Nëse nuk keni votuar deri tani, do ju inkurajoja që të votonit në mënyrë që të mund të keni sa më shumë përgjigje, të kemi sa më shumë përgjigje të mundur. Atëherë po e përmbyllim. Irma, në qoftë se dëshironi, mund të fillojmë ta mbyllim sondazhin. Si thoni?
Patrick, back to you to elaborate on the results. Atëherë, Patrick, filloni diskutimin juve dhe elaboroni rezultatet. Fjala për juve. On the first question, about what pra, sa I takon gjendjes, statusit. Accounting curriculum for public sector. Pra pyetjes së parë, çfarë statusi ka KK-ja për SP në vendin tuaj? 35% e vendeve thonë që janë në përmbushje me SNK-t. Por thuhet që kemi nevojë për trajnim. 38% të tjerë përputhen me standardin e IPSAS. Është një shifër e madhe. Kërkohet shumë mbështetje rreth 26%. 22.5% thonë që nuk pajtohen, nuk e përmbushin apo respektojnë IPSAS. Dhe se ofruesit e edukimit ka nevojë për përforcim, pra 76% plus 25% është 91%. Më shumë, shumë vërtet. Është një shifër shumë e lartë përsa I takon mbështetjes se kërkohet. Për pyetjen 2, It's about the 2021 PULSAR Education Focus to strengthen. 25% për forcimin e edukimit në sektorin publik. Kjo pyetje thot në fakt që shumica kërkojnë materiale mësim të mësuarin dhe udhëzues 63%. Kjo është përparësia më e madhe. E dyta është trajnim online për IPSAS-in, për SNK-s, pët, dhe shkëmbimin e shumive për vojëve të mira. Është pak me spec, sepse, kur thoni, të gjitha sa më sipër, arsyeja pse donim që ju të vendosnit që të zgjidhnit një prej këtyre, është për të treguar se cili ishte për ju përparësia më e madhe. Është informacion shumë mirë I dobishëm për ne, për të ecur përpara. Mendoj që ka rëndësi të vazhdohet të ndiqet programi I edukimit IPSAS, do të shohim rezultatet që dolën dhe do të ndikoj kjo për planifikimin e aktiviteteve për këtë vit. Faleminderit shumë, Patrik. Tani dëshiroj që të hapim fjalën për çdo njeri që dëshiron të thotë diçka në lidhje me planin e punës apo prioritetet. Ju lutem ngrini dorë në rast se dëshironi të shtoni diçka në diskutim. Ndryshe do vazhdojmë me pikën tjetër. Gjithsesi, ishte shumë me rëndësi që pati një pjesë marje të madhe të përfaqësuesve të vendeve të pulsarit që kanë marrë përgjigje nga 11 nga 13, është një ide e mirë për të parë se ku qëndrojmë lidhur me agendat e përfituesve të pulsarit, për të çuar më tej trajnimin e trajnuesve. Nga informacioni që kemi marrë nga serveri, të plotësuar nga ky sondazh, kemi material të mjaftueshëm për të vazhduar me përgatitjen për punimin e programit në bazë të kërkesave. Në qoftë se nuk ka ndonjë koment tjetër nga pismarësit, dëshiroj që t'ja jap fjalën Armanit, përgjegjësit të programit PULSAR, për të dhënë fjalët e fundit dhe pastaj do ta përfundojmë punën për sot. Faleminderit, Jose, ishte kënaqësi për mua që mora pjesë
në këtë aktivitet që ishte shumë I mirë organizuar dhe falenderoj partnerët të antifakut për prezantimin e tyre që ndanë me ne perspektivën e tyre, Helena, Ros, Ranja, që shprehen mendimet e tyre, sigurisht pika kyçe këtu ishte përditësimet e SNS IFAC dhe perspektiva globale që u paraqit këtu se profesioni I kontabilistëve është duke rënë dhe ne nuk duhet të rinë kështu, duhet të vazhdojmë, të ndryshojmë, të përshtatemi tregut, pra diskutimi është që të vazhdojmë rrugën e evolucionit dhe të ndjekim gjitha zhvillimet që po ndodhin në borë, pra nuk mund të rinë pa bërë gjë. Dhe sigurisht me idenë që siguria e informacionit është diçka të cilën mund të përpiqemi të punojmë më shumë. Sepse profesioni I kontabilisit është absolutisht I thelbësor dhe do të vazhdoj të mbetet I tillë. Ishte shumë interesante gjithashtu që mësuam për instrumentin elektronik për edukimin e programit të kontabilitetit dhe IFAC-u pret feedback edhe nga antarët e pulsarit që ose mendoni se ka nevojë të bëjnë disa ndryshime, do të ishtë bënit mirë të I paraqisin. Shumë e rëndësishme nga perspektive e pulsarit është që IFAC-u po e marrë parasysh perspektivën e sektorit publik duke përfshirë dhe diskutimet për raportimet dhe kontabilitetin financiar, sepse përfshirja e sektorit publik është shumë më e gjerë, përfshin të gjitha aspektet dhe këtu ishte shumë pozitive për të parë se si u lidhen temat me njëra tjetrën për të ndjekur sene në sektorin publik që do t'i bëjë njerëzit të fokusohen më shumë në këtë sektor. Mesazhi është I qartë se aftësitë për të mësuar gjatë gjithë jetës vlen dhe për sektorin publik, duke bërë disa përshtatje që nevojiten dhe kjo është mënyra se si duhet ta shikoj. Më pëlqeu ai vërejtimi kryer, ishte shumë informues për parë se si programi angazhohet me vendet tona, kështu dhe pulsari do të angazhohet për të mësuar përparësitë e vendeve tuaja, faleminderit që I bët të njohura planet tuaja, pra 46% thajnë që duan që të kenë ndim nga 4 prioritetet, prisja të shikoja se cilat do të vendoseshi në krye, se po në fakt të 4-ta janë të rëndësishme. Janë të ndërlidhura, sigurisht, por pam që kishte nevoj, 100% nevoj, për trajnim të ofruesve të edukimit. Dhe kjo tregon rëndësi që ka EduCoP-i dhe roli I ti I rëndësishëm që a I luan në mbushjen e këti poshtëllëku të madhë dhe të gjithë vëndet antare të pulsarit. Lidhur me atë që tha Rania se si mund të zgjerohet pulsari më shumë, ne kemi ato që I quajmë nën detyra, fin kopi për shumbull adreson standartet e raportimit financiar për shtatit, komunikimit, sistemet e IT-s, kemi edhe një tjetër që thuhet ndërgjegjësimi, që ka të bëjë me ndërgjegjësimin, sepse gjitha këto standartet e edukimi kërkojnë një mbështetje të madhe politike dhe ndërgjegjësim. Prandaj për këtë kemi një aktivitet të veçantë. Të gjithë janë të ndërlidhura mbështesë njëri tjetrën, sigurisht banka botërore. Ne jemi angazhojmë fuqimisht të gjithë vendet për të mësuar se ku janë kërkesa dhe kjo na ndihmon për ta përshtatur programin tonë. Ne jemi të hapur për sugjerimet e tjera
excellent as well as PULSAR program will be happy just to welcome. Pra PULSAR-i me kanë ajsi do të mirë priste dhe rajonet të tjerë të marrin pjesë në gjarjet aktivitetet tona. Faleminderit shumë të gjithëve atyre që morën pjesë në këtë aktivitet dhe organizatorëve. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë dhe pjesëmarrësve, të gjithë ekipit të EduCoP-it dhe forcëve të ftuar nga IFAC-u, që bën një punë të madh të mirë. Faleminderit shumë. Shpresoj që të takohemi përsëri në aktivitetin e ardhshëm, i cili do të bëhet i njohur. Sot kaq kishim për sot në këtë webinar. Faleminderit shumë. Miropafshim. Faleminderit shumë.